Ekipi përfaqësues i Shqipërisë në sportin e boksit është vendosur në Razëm për të zhvilluar fazën përgatitore e vlefshme kjo për kampionatin evropian që do të zhvillohet në Sofje. Në një intervistë për media, trajneri përfaqësues Zevxhoni sharron me shumë detaje rreth stërvitjes të përgatitjeve që do të bëjë ekipi. Ky pas parësisht se kampionati evropian është me 7 gusht, ne mendojmë ta grumbullojmë ekipin kombëtar për të paraprënim fije pak a shumë një stërvitje cilësore, sepse duhet të falenderojm për këtë grumbullim me Flamur Hoxhën që është rivalim, sepse federata deri në këtë moment hala nuk ka hap as dritë jeshile për këtë aktivitet. Tani tash na vendosi të shkojmë i vetë ditë në Razëm. Kjo fazë përgatitore që do zhvillohet në Razëm ka për qëllim që të rrisë në maksimum formën qoftë boksierëve shkodran, por edhe të dy të tjerëve që përbëjnë ekipin përfaqësues. Kjo bëhet me qëllim që të kualifikohen në kampionatin evropian të paktën në vendin e 6 për të siguruar më pas kalimin në kampionatin botëror. Ky aktivitet është i paraprin edhe kampionatit botënor, pra është kualifikues mund të thosh. Duhet të ishin 6 në evropian që të jepet e drejta për me shku në kampionat botënor. Prandaj tash këta janë shorti, shohim tash bashkinë së vitit, si po shkojnë së vitit. Sepse kjo për ju ka kënë si thush pushim, jo, nuk kanë kënë së vite në boksia 8 njërë, sepse edhe federata aqë nuk është interesu shumë, po na që në ka me kjo punë, duhet t'i marim për asinë, sepse duhet së vite në për me shku një kampionat evropian. Në këtë grumbullim janë 4 boksierë që do të realizojnë fazën përgatitore. Konkretisht Kristian Demaj në peshën 91 kg, Asmer Bilali në peshën 75 kg, Denis Nuria në peshën 69 kg dhe Krenar Zeneli në peshën 56 kg.